Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslimin kathira. Allahu Jalla wa ala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët dhe të çdo që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, jemi ende në fillim të ciklit që kemi filluar më herët, e që ka të bëjë me të dërguarit e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Dhe këtë cikl e kemi martuar mësuesit e njerëzimit, nga se këta realisht janë mësuesit e njerëzimit. I mësoj njerëzit për të ratë që u bën dobi në dunja dhe në ahiret. Duke pas parasysh se bëhet fjalë për njerëz të mëdhej, për një kategori kaq të rëndësishme të njerëzve, dhe kemi përmendur se Allahu Xhallahu Ala në Kur'an do të thotë ka fol në shumë vende për këta njerëz. Shumë sure flasin për ta. Saqë ndoshta më tepër se 1/3 e Kur'anit ka të bëjë me këta njerëz. Ku Allahu te barekuhu te flet për rolin e tyre, për misionin e tyre, për mësimet e tyre kështu me radhë. Dhe në takimin e kaluar kemi përmendur se Allahu Gjelle Gjelaluhu i ka përgatitur njerëz, i ka dhënë aftësi caktuara dhe rol caktuar që ata të jenë me të vërtet mësues të denjë të njerëzve, meritor për këtë emërtim dhe meritor për këtë detyrë dhe meritor për këtë post. Ndërsa ne të tjerët që mësojmë për tyne, para se të kalojmë tek mësimet e tyre, para se të kalojmë te ato udhëzime që neve na duhen në përditshme, e që kemi paralajmëruar se do të flasim për to inshallah, se çfarë mund të marrim nga jeta e tyre për jetën tonë, çfarë mund të marrim nga përvojat e tyre për përvojën tonë. Para se të kalojmë në këto trajtime praktike, na duhet të flasim për disa rregulla të rëndësishme që kanë të bëjnë me këtë kategori të njerëzve. Nga se sikurse e kemi përmendur, janë specifik, janë të veçantë, dhe duhet jemi të kujdesshëm në trajtimin e temave që kanë të bëjnë me këta njerëz. Andaj sot do të flas për obligimet tona karshi kësaj kategorie të njerëzve. Si duhet mos sill me ta? Si duhet na me besu në ta e kështu me radhë. Nga se nga veçoritë e Kur'anit të ndërrodhës është se Kur'ani është libri vetëm që ka mbetë në duar të njerëzve si fjali Allahut e pandryshuar, dhe si e tillë ka mbetë edhe libri vetëm i cili në mënyrë të denjë, në mënyrë të duhur, flet për ta njerëz. Nëse kthehesh në librat e tjera të shpallura më herët, po që ka ndërhyjë dora njeriu në to, do të thotë gjen me të vërtetë trajtim jo dinitos për ta njerëz. Trajtim nënçmues për ta njerëz fatkeqësisht. Pra ne duhet që të jemi të imunizuar sa duhet me dituri dhe të njohim obligimet tona karshi këtyre njerëzve. Obligimi i parë joni karshi këtyre njerëzve është që të besojmë në të gjithë ata që Allah i ka dërguar. Duke filluar nga ata që Allah i ka përmendur në Kur'an, e nga shumë të tjerë që Allah si ka përmendur në Kur'an, ata që dim dhe për ata që nuk dim, të besojmë në të gjithë se janë të dërguar të Allahut te barekuhu te ala. Të besojmë se ata kanë ardhur me mesazh të qartë, me shpallje hyjnore dhe se e kanë kumtuar këtë shpallje si duhet. Pa lënë asgjë mungu në këtë aspekt. Prandaj Allahu xhallahu thot në Kur'an, kur flet për besimtarët dhe flet për besimin e besimtarëve, thot la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ne nuk bëjmë dallim mes pejgamberëve. Në çfarë kuptimi nuk bëjmë dallime? Kuptim të besimit. Besojmë në gjitha pejgamberët, se janë të dërguarit e Allahut te barekuhu te ala. Ata që Allah ka përmendur në Kur'an, besojmë bindshëm me emra
dhe me tërë atë që Allah ka folë për ta. Nuk kemi qasje selektive kërshi i pejgamberve. Do të thotë, nuk kemi qasje hakmarë së ndaj pejgamberve. Nëse për shembull populli i Musaut a.s. se ka besu pejgamberin ton, të arnat hakmirë me temi as nas me besu pejgamberin e ju. Nësë bëjmë kështu. Zatë nuk guxojnë bëjmë kështu. Nëse dikush zbeson pejgamberin ton, është problemi tyre. Dhe është lëshim i madh nga ana e tyre. Mirë po, ne besojmë gjithë. Besojmë se Isau a.s. është i dërguar i Allahut. Besojmë se Musa a.s. është i dërguar i Allahut. Ibrahimi a.s. i dërguar i Allahut. E kështu me radhë. Dhe nuk bëjmë dallimin besim. Besojmë njëjtë në të gjithë, pa dallime. Në kuptim të besimin se Allah i ka dërguar, dhe tëra që nuk kupton me besimin ta. Edhe se janë pejgamber, edhe se kanë kumtu si duhet dhe sa duhet shpallin, e kështu me radhë. Dhe nuk bëjmë dallime në këtë aspekt në mesin e tyre. Pika e dytë, ose obligimi i dytë i jonit të ndëruar vëllezër karshi tyre është, më thonë që ti miqësojmë këta pejgamber dhe ti shfaqim mirësit e tyre, ti shfaqim mësimet e tyre, ti përhapim do thonë vlerët e këtyre pejgamberve, cilësit e këtyre pejgamberve. Është obligimi joni. Ka dikush nështë ndodhë që beson në pejgamber, sa është pejgamber Allah Gjelle Gjelle. Mirë pa, nuk ka raporte mitësore me të, në qëfar kuptimi? Nuk flet për të mirë. Për shembull, në librat e hershme, që sot ndjekin nga fetë e tjera, gjejmë për shembull për Nuhin a.s. që flitet se është pejgamber, nuk mohohet, por flitet në mënyrë shumë të keqe. Nuk mundesh me dash Nuhin a.s. për mes që të mësimeve, nuk mundesh. Nuk mundesh me respektu Musaun a.s. për që të mësimeve, nuk mundesh me respektu. Dhe kjo është gabim. Dhe kjo është argument se këtu kanë ndërhyjë dora njeriut. Nga se mësimet e Allahut na mësojnë që këta njerëz duhet mi dasht. Pse me i dasht? Për shkak të kësaj që Allah flet për të në Kur'an. Andaj ato cilësi, ato veti, ato mësime, ato udhëzime që kanë me pejgambert, ne i shpërfaqim, ne i përhapim, ne flasim për to. Dhe pikërisht për këta i dojmë, dhe për ta i mitësojmë këta pejgambert. Dhe kemi raportet mira me ta, ju në kuptim fizik, se ta kanë vdek, po raportet mira me mësimit e tyre, raportet mira me udhëzimin e tyre, me vetë emrat e tyre, e kështu me radhë. Dhe pejgamberi s.a.s. të ndërruar i ka lavdru këta pejgamber. Ka folë për ta mirë, gjithmonë. Prandaj na ka mësuar me i dashur. Ka pa për shembull të ndërruar ka një kategori të caktuar në shoqëni. Njerëzit nuk kanë qef që dikush për njerëzit, nuk kanë qef që njerëz me i dashur. Nuk mundën ndoshta me hin luftë direkt me ta. Nuk mundën ndoshta me pas ndoshta direkt ballafaqim me ta. Çfarë bëjnë? Shpërfaqin një tmet caktuar. Qesin pa doni të shem caktuar. Çka bën kë? A pse këta çka bëjnë? Që njerëz me uritu përmes lëshimeve të tilla. Nëse ne kemi për obligim që njerëz që kanë ndikim, janë faktor të rëndësishëm shoqëni, që me dhënë përparësi të mirave, vetive, cilësive. Lëshimeve eventuale në esencë mbulohen, por në qoftë se nuk mund mbulohen, atë trajtohen me kujdes që mos të bie niveli i tyre. Për shembull, dietarët tonë të mëdhenj islam, xhallarët tonë, ndodh me gabu. Nuk janë të pagabueshëm. Mirë po duhet me ditë kush flet për gabimet e tyre, jo gjithkush. Pastaj kur flet për gabimet e tyre duhet me fol për ta, për gabimin, duke ruajtur pozitën. Për shkak se kena obligim me pas raporte miqësore me dietarët. Por nëse dikush duke tentuar me ndoshta përmirësu tmetat, lëshimet e ndonjë nga dietarët ose xhallarët kështu me radhë, e rrezon edhe pozitën e tij, atë njerëz nuk kanë pas raporte miqësore me ta. Ndaj edhe këtë kemi marrë nga pejgamberi Allah xhallahu ala, sepse pejgamberi nuk gabojnë, kemi thënë.
Po dua të them që kur libet e mëhershme flitet për ndonjë lëshim eventual të pejgamberit sipas tyre, ky lëshim trajtohet në atë mënyrë që edhe rrëzohet pozita e pejgamberit. Në Kur'an a flitet për ndonjë lëshim eventual të pejgamberëve? A flitet? Po, për shembull Yunus alayhi salam a ka dal nga vendi i tij, a e ka lëshu popullin e tij pa letë Allah xhelalu ala, po. I kathir, s'ka besu, edhe i ka lëshu. Po s'ka pas leje për këtë punë. Edhe dini që Allah xhelalu ala ka fut në barkun e balenës. Ka dalë me çka? Me kërkim fale. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa, nuk ka zot që meriton të dhërë pas teje, unë i kom bo vetë zullum, unë i kom vetë padresi, unë kom bo lëshim, e kanë zirë Allah xhallahu ala. Me po Kurani si e të rëtën këtë lëshim të Yunus e lësam, nuk ka mundësi asë njëherë gjatë leximit të rast Yunusit, ti mësë më dashë Yunus a lësam. Aq bukur trajtohet Yunus a lësam Kur'an, sa që dhe lëshimi i tij të bën me dashtë, jo vetit e tij edhe. A përshë kujdesi i Kur'an për një është me ndikim. E tjera, për shembull, në Kur'an flitet edhe për lëshimet eventuale të pejgamberit alayhi sallam, Muhammedit alayhi sallam. Ato lëshime nuk janë gabime, nuk janë mëkate. Po dikujt si pejgamber nuk i takojnë me i bëftën. Sikurse është një sure ka dy për këtë çështje, sura Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Pejgamberi alayhi salatu wasallam ka qenë me një grup elitarësh të Mekës, duke tentuar që ata me i prunë fe, duke diskutuar me ta. Edhe në moment ka ardhur një prej besimtarëve të devotshëm të sinqert, i vjetër në mosh, po i verbër. Ai nuk e ka pa që pejgamberi ka punë me njerëz e porrënë, ai ka pas punë të veta. Edhe ka ndërhyrë në muhabet. O ai duhet Allah të kompyetje. Pejgamberi se ka kthy kokën në kuptim që ma vonë veç pak se këta është më rëndësi me më bo me mi këta ta një bëhet problem. I kam afër tash, ta s'ka ndosh as mund me bo muhabet me mu. Ai ka izdu, e pejgamberi duke kthy kokën. E kur ka pa që s'po merr përgjigje, po flet pejgamberi thonë, domthon nuk pe afron, s'pja përgjigje, është më rol, është mërzit. Edhe është këthy, Abasa është kur njëri më rolet, edhe mërzitet, wa tawalla, edhe u njargu e këtho shpinën. Pejgamberi sa u mrël edhe kthej shpinën. An ja'ahu al-a'ma. Për shkak se janë i verbër ato. Kjo është lëshim. Me kthye shpinën njërit apo, po ka pas arsye se tani ty përgjigje më vonë, më ai nuk ka pas drejt ai me ndryshim muhabet ashtu. Megjithatë e ka punë Allahu në Kur'an. Ti lexon për këtë rast, edhe absolutisht nuk të rrezikohet dashnia ndaj pejgamberit në Kur'an. Aq bukur është e trajtuar, domthon kë rast në Kur'an. A dhe çfarë tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Shikoj për Yunus sa më ka thënë pejgamberi. Ai që thot se unë jam më i mirë se Yunus alayhis salam. Gabim e ka. Pejgamberi është më i mirë se Yunus alayhis salam. Po ka dashje me e përmend kuptim të pejgamberllokut, kuptim të besimit, kuptim të vlerave. Kur ka folur për Jusufin alayhis salam, pejgamberi sa çfarë ka thonë? Edhe që Jusufi ka qenë në burg, edhe ka ardhur oferta me dalë për burgut. Me ja komentu ondrën mbretit. E çfarë tha Jusufi alayhis salam? Jo, ka nuk dalë. Derisa të sqarohet gjendja e amëk. Nuk dalë atë. E çka gjendje, çka ka ndodhur? E ka kuptuar mbreti më vonë se i nor gratë kon jo, nas s'kena fajt, nas s'kena bukur gjë. E kur e ka pa gruaja e atij ministrit kryesor që ka qenë në shtet, se u demasku, doli në shesh mas shumë viteve, ka thonë, al-ana hasal haq, ana rawattuhu. Tash doli sheshës e vërteta, s'ka më mdyshja. Unë e kom joshat, jo e muafën, unë e kom gacmuafën. E tani ka dalë. Kur është dalë vërtet, se s'ka dalë me dalë për burgut, e me thonë, ti e ke ngucat grunë, po
Mbreti të ka qitë për jari, le të den e vërteta pastaj po dalë. E çfarë tha pejgamberi për me ngrit vlerën e Jusufit alayhis salam? Për me tregu a din çfarë punë ka bëu Jusuf kur ka thënë, ka thonë me mpathir mu me dalën isha dal. Me mpathir mu me dal, isha dal, nuk isha vënu, në të kuptim isha seru më vonë. Pejgamberi son nuk në të kuptim, domthon nuk do se kuptim burrnis Jusufi alayhis salam është më burr se Muhamedi, jo kështu. Por ka qenë situata për me shpërfaq vlerën e tij. E pejgamberi do tregu modest e ka ngrit Jusufin alayhis salam. E ka ngrit Yunusin alayhis salam. Ka shkun haxh, sigurisht se ka në hadithin e Xhabirit radhiyallahu ta'ala, në hadithin i gat për haxhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E thot që të po më duket si me kon Musa alayhis salam. Pesha i hipur në kafshën e tij duke thënë lebejk Allahumma lebejk. U nis për haxh. I ka lëvdu pejgamberit kur ka bëj ibadet. Ka fol mirë për ta e kështu me radhë. Pra kjo është edukata me njerëz që kanë ndikim, me njerëz që njerëz duhet më dëgju. Mbi gjitha pejgamberët Allahu te bareke o teala. Prandaj e kemi obligim që me fol për vetit e tyre të mira, për virtytet e tyre, me i shpërfaq, me i përhap, me fol për Jusufin alayhis salam, për ata të tjerë kështu me radhë. Kjo është nga obligimet që e kemi ndaj pejgamberit Allahu te bareke o teala. E treta të ndërrohet nga obligimet që kemi ndaj pejgamberit Allahu xhallahu ala është timi të bindur se jo njerëz më të mirë. Nuk ka njerëz më të mirë se pejgamberit Allahu xhallahu ala. Janë kategoria më superiore e njerëzimit. S'ka më të mirë. As në devotshmëri, as në përgjegjësi, as në moral, në çfarë do punë, më të mirë që. Po flas për vlera njerëzore, po flas për besim. Për shembull, a bën me besu që dikush është më mjeshtër se Muhamedi alayhis salam për një punë? A bën me besu? Bën me besu. Se me kon më mjeshtër se filoni, nuk të bën më mirë saj. Apo? Që me thonë që me pru sot Muhamedi alayhis salam, nuk din me ndrysh një telefon. Filoni din. Sa shkjo të shkja mjetë. Përnej, kur po thëmë që këta janë njerëz më të mirë, janë superior, po flasë në ato që ka rrështë lavdërohen njerëz për te. Në besim, në adhurim, në moral, në sakrificë, në virtytet nata, në bamirësi, e kështu me radhë. Nuk ka ma bamirë se pejgamberi Allahu xhallahu ala, nuk ka, nuk ekziston. Dikush thot, po ka pas pejgamber që kur i varfër, s'ka dhonë, s'ka mujtë me dhonë. E vërtet është. Me bamirësia nuk matet me dhenit të pasurisë. Pejgamberët e Allahut kanë jep diçka më shumë se pare. Kanë jep dije, kanë jep udhëzim, kanë jep njerëzve kohën e tyre. Kanë bo sabër ndaj provokimeve të njerëzve. Sabër që e tregon njeriu, karshi ignorantit është bujarin ndaj tij. Është mirësi, njerëz nuk e njehin këto, por është mirësi ndaj tij. E pejgamberi këtë aspekt ka qenë njerëz më bujar, ka qenë njerëz më mirësa. Prandaj jemi të bindur se këta janë njerëzit më të mirë. Nuk ka më të mirë. Në asnjë aspekt, din kiamet. E as nuk ka mësuesa më të mirë se ta. Kjo është pjesë e besimit tonë. E katërta të ndërrohet është të besojmë se ata dallojnë me njëri tjetrin. Në aspekte vlerave dhe pozitës që kanë tek Allahu xhallahu ala. Po, na besojmë se këto pejgamber nuk dallojmë në aspektin e besimit. Dhe besojmë se këta janë më të mirë, po, ka shi njerëzve tjerë. Mirë, po mes vete, besojmë se, më thonë, ka pejgamber që është më i ngritur tek Allahu xhallahu ala, ka vlerë më të madhe se të tjerët. Për shembull, nga pejgamber kemi ulul azm. Ulul azmi quhen, domethënë azm gjuhën arabe është një vendosmëri e pathyer. Këtë një konë të vendosën, ama jo ndo që një konë shumë stabil, shumë që nuk të vendohet përzgjedhën të Allahu xhallahu. Nuhi a.s. Ibrahimi a.s. Musa a.s. Isa a.s. dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Këta janë pesë, këta janë veçantit. Po në mesin e të pesëve, a ka prapë mbi vlerësime ka. Është Ibrahimi a.s. edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.
Po në mes të dyve ka mbi vlerësime, po. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi alaihi wasallam është më i miri i të mirëve. Më i miri i më të mirëve. Pejgamberi më të mirë, e ky është më i miri i më të mirëve. Andaj nuk ka krijesë më e dashur tek Allahu xhallahu ala, më e afërt me Allahun, më e ngritur tek Allahu xhallahu xhelaluhu. Nuk ka krijesë që e njeh Allahun më së miri, që e ka adhuruar Allahun më shumëti se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka. Kjo është pjesë e besimit tonë, bindje. Nuk ka. Nuk e themi ne këtë pësa pejgamberi jonë. E ka thënë Allahu në Kur'an. Madje Allahu xhallahu ka marrë besatimin e pejgamberëve tjerë që nëse ky pejgamber dërguat në kohën e juve, keni për obligim që me një këtë pejgamber. Muhamedi alayhi salatu wasalam e ka pa në dorën e Omerit radhiyallahu ta'ala në një fletë të Tevratit. Omer e ka gjetë diku një copë Tevratit, e ka dërsu me lezu çka ka në Tevrat. Dhe kur e ka pa pejgamberi çka kjo, ka thonë fletushk që pjesë e Tevratit. Ka thonë pejgamberi leja ta, se Musa alayhis salam pa qenë gjallë, nuk kish pas rrugdale tjetër për se me pasu mua. Musa alayhis salam. Isa alayhis salam zbrat para ditës kiametit, po zbrat jo si pejgamber. Pejgamberi nuk i ka marrë fund me ardhe pejgamberit alayhis salam, Muhammed alayhis salam. Po zbrat si një besimtar që ndjek udhëzimet e Muhamedit alayhis salam. Kjo është pejgamberi i veçantë, Allah është na ka ndëruar Allahu xhallahu ala me të qenët ummetit i tij, me të qenët ndjekësi mësimeve të tij. Është nder i madh për neve kjo punë. Nuk e dim na çfarë vlere kemi na që kemi, çfarë nderi kemi na që e kemi Muhamedit alayhi salatu wasalam. Këtë njeri që s'ka shkel mi fytyrë tokë kurr, dhe kurr s'ka më shkel. Dhe s'ka as në tokë, as në qiell për krijesave më të mirë se Muhamedi alayhi salatu wasalam. Obligim me besu kështu. Edhe e pesat e rrugës e fundit është nga obligimet ndaj pejgamberëve që domthon kur përmend emri i tyre të shoqërojmë me dërgim të salavateve mbi ta. Jo vetëm për Muhamedit alayhis salam, Muhamedi alayhis salam, Musa alayhis salam, Ibrahimi alayhis salam, Nuhi alayhis salam. Obligim. Ase është domethënë cenim i pozitës së tyre dhe është trajtim i pa edukat me i përmend me emra. Pa i e bashkangjit domethënë ato që i bën të veçat për tyre alayhis salam. Na dërgojmë selavat edhe namaz, jo vetëm mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po edhe mbi Ibrahimin alayhis salam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Qëmë salavat mi, e lutim Allahun që Allah me ingrit, dhe Allah me i beku, dhe Allah xhallahu ala me i lavdru në tokën qiell, jo që Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po edhe Ibrahimin alayhis salam, po edhe pejgamberët e tjerë. Andaj për pejgamberët Allah xhallahu ala ka konsenzus, ijma të ulemat, se për ta duhet thonë alayhis salam. Për nëse rëndon pastaj shumica e ulema thonë jo. Ama tek pejgamberët thuhet alayhis salam. Andaj të vëzë njerëz, edhe për pejgamberët Allah xhallahu ala marrim këtë mësim që edhe me njerëz të tjerë që në më të vjetër, më të dishëm, që mësim për tyne, nuk thjerë njerëz për emna. Sa të fatkesin nga mungesa edukatës, babën e tjerë me emën, mësusin, hej, me emën. Thjerë është njerë, ka nofka, ka emra të caktuar, që të më thirë me ata, respekt, është edukat. Andaj, nga edukata për pejgamberët Allah xhallahu themi, alayhis salatu wassalam. Dërgojmë selavat me ta, si kështë në kam su Allah xhallahu. Në këtu janë njësa privilegjimet e ndonëzë që i përmledhen e 5 që i kemi ndaj pejgamberët Allah te barekutaala. E tash, duhet një gjë me pas parasysh, që në fund du me përmledh këtë qëtër dhe më tani. Kretë që ka marëm në vijem të nëzën, kretë që ka mësëm për pejgamberët Allah xhallahu, duhet me ndërtu mbi bazën këtyre 5 detyrave.
Mëson për pejgambert, të kujtohet, këta janë më të mirët, këta janë të përzjedhënit, këta janë kështu gjithmonë. Çdo mësim, çdo fjalë, ka thonë Ibrahim alayhis salam, ka thonë Musa alayhis salam, ka thonë Idris alayhis salam, ka thonë çdo pejgamber që të përmendim. Me pas respekt për fjalët tyne, me pas respekt për jetën e tyne, për përvojat e tyne, nga se thash, janë të veçantë, janë specifik e kështu me radhë. Dhe kjo nuk është veç me Muhammedin a.s. Po ajo është më i veçanti, po të tjerët do të me trajtu si pejgamber të Allahu xhallahu ala dhe se të përzgjedhën. Në çdo mësim që marrë më të ardhmen, realisht duhet me qenë i ndërtuar mbi bazat e përmendura në dersën e kaluar dhe mbi bazat e përmendura në dersën që e përmendëm sot. Tash e kemi shtyrat e mira dhe bazamenti është i shëndosh. Kena mësu për veçoritë e pejgamberëve dhe obligimet tona ka shtynë. Tash është bën i bazament që mbi të tash mush më ndërtu mësimet dhe përvojat dhe rrëfimet që kanë me pejgambert Allahu xhallahu xhelalu. Allah na bëf pasues të këtyre pejgamberëve. Na mësoft Allahu xhallahu ala me usill mirë me ta dhe me ta Allah na bashkof nesër në ahiret. Kaq për sa Zoti është problem, faleminderit shumë. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.